Sorullatit nga njëra zyrë në tjetrën duke pritur vendimin e hartimit të dosjeve të pensionit do të marrin fund për pensionistët e qytetit të Elbasanit. Drejtori i Drejtorisë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore në Elbasan, Shkëlqim Duka, ka premtuar ndryshim të procedurave. Është përcaktuar afati maksimal i lidhjes së një pensioni, pra nga dita e paraqitjes së kërkesës deri në ditën e marrjes së vendimit, një afat prej 45 ditësh. Konstatoj se ky afat nuk është respektuar, përkundërzi është abuzuar masivisht në këtë afat. Kur shikoj që ka dosje që kanë zgjatur 8 muaj, 1 vit mbas edhe 1 vit e gjys. Në këtë kuadër janë marrë masa për riorganizimin e të gjithë sektoreve të Drejtorisë Rajonale Sigurimi Shoqërore, në mënyrë që të evidentohen të gjitha hallkat se ku pengohet dhe ku zvaritet realizimi i lidhjes së pensionit në afatin e përcaktuar prej 45 ditësh. Gjithashtu Instituti i Sigurimeve Shoqërore dhe Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale do të rishikojnë skemën e pensioneve, si dhe do të ndryshojnë edhe tarifat e kontributit vullnetar për të vetëpunësuarit në bujqësi.